Saj përket mbulesës femrave, zakonisht ato gra dhe femrat të cilat janë të mbuluara, e kanë obligim që ta mbajnë mbulesën para burrave dhe para meshkujve që janë të huaj për të, dhe që kanë arritur moshën e pjekurisë. Kurse për ato grupe apo ata fëmijë të cilët nuk kanë arritur moshën e pjekurisë, atëherë në këtë rast dallon. Megjithse këtu janë dy çështje. Çështja e parë se avreti i femrës nuk është e tëra e njëjtë. Janë disa avrete që nuk duhet ekspozohet zakonisht edhe para të afërmve, edhe para femrave, dhe avreti që është pak më i thjesht në kuptimin se ato lejohet të ekspozohen para grave, para meshkujve që jenë të afërm, dhe gjithashtu dhe para fëmive. Kështu që nëse fëmija nuk ka arritur moshën e pjekurisë dhe është në moshën 10 vjeçare apo pak më pak se kjo, në këto raste nëse gruaja e heq shamin, atëherë nuk ka gjinah në kuptimin se ka ekspozu bukurit e tyre para meshkujve të huaj, por ndoshta në raste specifike nëse fëmija vërtet ka arrit, edhe pse nuk ka arritur moshën e pjekurisë mirë, po din të përshkruaj detajet të femrës dhe mund të përcjell diçka nga këto, atëherë për shkak të sigurisë dhe për shkak të këtyre rrethanave, nëse ajo e mban, është më sigurt dhe më mirë. Zoti e di më së miri.